Mirë se vini në kanalin tonë Fuqia e Trurit. Trupi ynë komunikon vazhdimisht me ne përmes shenjave fizike dhe funksionale. Kur mungojnë vitamina dhe mineralet esenciale, organizmi nuk kalon menjëherë në sëmundje, por fillimisht jep sinjale paralajmëruese. Njohja e këtyre sinjaleve ndihmon në identifikimin e hershëm të mungesave ushqyese dhe në parandalimin e komplikimeve më serioze. Tani do të flasim për 18 sinjalet e trupit që tregojnë mungesë vitaminash dhe mineralesh. Para se të vazhdojmë, bëni subscribe që të mos u mbesni asnjë video me përmbajtje me vlerë. Rënja e flokëve. Rënja e shtuar e flokëve është një nga treguesit më të shpeshtë të mungesave ushqyese. Kur organizmi ka deficit hekuri, zinku, biotina apo proteinash, ai redukton furnizimin me lëndë ushqyese në folikulat e flokëve, sepse nuk janë prioritare për mbijetesën. Si pasojë, flokët hollohen, dobësohen dhe bien më shumë se normalisht. Thonjtë e bresht dhe çeçohen. Thonjtë reflektojnë drejt për drejt statusin mineral të trupit. Mungesa e hekurit, biotinës, magnezit dhe zinkut i bën ata të hollë, të bresht dhe të prirur për t'u qarë. Ndonjëherë shfaqen edhe vija të bardha apo deformime në sipërfaqe. Lodhja kronike. Një ndjenjë raskapitje që vazhdon edhe pas pushimit lidhet shpesh me mungesë hekuri, vitamine B12 apo acidi folik. Këto elemente janë thelbësore për prodhimin e qelizave të kuqe dhe transportimin e oksigjenit në inde. Marramendja dhe nxehtësia sikur po të bie të fekët. Kur truri nuk furnizohet mjaftueshëm oksigjen për shkak të anemisë apo mungesave të vitaminave B, mund të shfaqen marramendje, dobësi dhe errësimi shikimi gjatë ngritjes në këmbë. Qarje në cepat e buzëve. Pllakët e vogla në cepat e buzëve lidhen shpesh me mungesë të vitaminave B2, B3, B6 dhe hekurit. Ato tregojnë deficit në rigjenerimin e indeve epiteliale. Gjuha e skuqur ose e dhëmshme. Ndryshimet në gjuhë si skuqje, lëmimi sipërfaqes apo djegje janë tregues të mungesës së vitaminës B12, hekurit dhe acidit folik. Gjuha është një nga indet që reagon më shpejt ndaj mungesave. Lëkura thatë dhe që luspohet. Deficiti i vitaminës A, vitaminës E dhe acideve yndyrore esenciale dobëson barierën mbrojtëse të lëkurës. Si pasojë ajo bëhet e thatë, e ashpër dhe humbet elasticitetin. Shërimi ngadaltë i pllakëve. Kur mungon vitamina C, zinku apo proteinat, procesi i prodhimit të kolagjenit ngadalësohet. Pllakët kërkojnë më shumë kohë për të mbyllur dhe infektohen më lehtë. Ngërçet muskulore. Ngërçet, sidomos gjatë natës, lidhen me mungesë magnezi, kalciumi dhe kaliumi. Këto minerale janë thelbësore për funksionin neuromuskular. Dridhjet e çepallave. Spazmat e vogla të muskujve rreth syrit janë zakonisht shenjë lodhjes nervore dhe mungesës së magnezit ose vitaminave të kompleksit B. Dhimbjet e kockave. Mungesa e vitaminës D dhe kalciumit ndikon në densitetin kockor. Kjo manifestohet me dhimbje të thella, dobësi skeletore dhe rrezik më të lartë për fraktura. Probleme me shikimin në errësirë. Vitamina A është thelbësore për funksionin e retinës. Deficiti i saj vështirëson adaptimin e syrit në dritë të ulët, duke shkaktuar të ashtu quajturën verbërinate. Dëshira për të ngrënë substanca jo ushqimore. Dëshira për akull, balt apo niseshte është fenomen i njohur si pica dhe lidhet ngushtë me mungesë të theksuar hekuri. Rrahje të shpejta të zemrës. Kur ka mungesë hekuri apo vitamine B12, zemra duhet të pompojë më shpejt për të kompensuar furnizimin e ulët në oksigjen, duke shkaktuar palpitacione. Probleme me përqendrimin dhe kujtesën. Truri është shumë i ndjeshëm ndaj mungesës së vitaminave B, hekurit dhe omega 3. Shfaqet mjegull mendore, harres dhe vështirësi në fokus. Shpime si me qilpër në duar dhe këmbë. Kjo ndjesi neurologjike lidhet shpesh me mungesën e vitaminës B12, e cila është thelbësore për shëndetin e mbështjellësit nervor. Infeksione të shpeshta. Imuniteti dobësohet kur mungojnë vitamina C, D dhe zinku. Si pasojë, organizmi infektohet më lehtë dhe rikuperimi zgjatet më shumë. Ndryshimet e humorit dhe ankthje. Mungesa e vitaminës D, B6, B12 apo magnezit ndikojnë në prodhimin e neurotransmetuesve. Kjo reflektohet me nervozizëm, ankth apo ulje të humorit. Këto sinjale janë pjesë e një komunikimi të vazhdueshëm biologjik. Sa më herët të identifikohen, aq më lehtë korrigjohen përmes ushqyerjes së balancuar dhe kur është e nevojshme suplementimi të kontrolluar profesionalisht.
kaq për këtë video. Faleminderit që na ndoqët dhe për më shumë video të tilla, bëni subscribe, like dhe comment.